Këtë edicion lajmësh e nisi me suksesin e jashtëzakonshëm të Distria Krasniqit në Grand Slamin e Parisit. Gjydisja kosovare fitoi medaljen e artë në kategorinë deri në 52 kg. Në arenën e fashme bërsi në praninë e rreth 15.000 shikuesve, Distria në finalen poshti spanjollën Ariana Toro Soler, ndaj saj tani ka 5 fitore e 1 humbje. Solerin e poshti shumë shpejt për 27 sekunda. E arta e fituar të shtunën është e 4-ta e Distrisë në Paris. Për të arritur deri këtu, Distria në poshti me Joko Garusën, vendasja Mandin Bukard, Paris Grand Slamin 2026 është njëra nga garat më të mëdha të vitit në judo, me 499 garus nga 80 shtete dhe që ndiqet nga mijëra shikues. Aksionarit i The Volley Corporation